Gjatë prezantimit të paktit për universitetin me ministrat e përfshirë në grupin e punës, rektor, dekan, pedagog dhe student, Ministra e Financës dhe Ekonomis Anila Dena ju shpres se procesin e formalizimit të partneritetit me universitetet janë duke zjeruar edhe në fushat të tjera, si që është kërkimi shkencor, konsulenca apo studimet e fizibilitetit ku ministria është angazhuar. Dena i theksoj se janë 20 deri në 50 student që kryen praktikën në Ministrinë e Financave dhe Ekonomis, ndërko që janë në prag të finalizimit të një partneriteti me universitetet për punësimin e studentëve. Ky është një investim që i parë ndër vite duhet të zgjerohet dhe institucionalizohet. Prej 5 vitesh kemi gati çdo vit 40 deri në 50 studentë të cilët bëjnë praktikën në institucionin tonë. Dhe së fundmi jemi një proces të formalizimit të partneritetit dhe duke zgjeruar atë edhe në fusha tjera. Në atë të kërkimit shkencor, si kurse Zoti Quqi e përmëndi, ashtu edhe në mbështetje të dimës që mund të japin studentët në raport me përgatitjen të konsulencës apo të studimeve të fizibilitetit në shumë fusha që ministria është e angazhuar. Në këtë kuadër, ne brenda ministrisë kemi folur dhe për një ekip që do të shoqërojë të gjithë këtë proces nga momenti hyrjes së studentëve deri në punësim dhe më tej, në mënyrë që të adresoj nevojat në mënyrë të përputhshmërisë së plot mes çdo individi dhe fushës së zbatimit të njohurive të tij. Gjithashtu, në çdo universitet ne kemi vendosur personel nga ministria pranë sekretariateve të çdo universiteti në mënyrë që të jetë një shpjegim shterues për çdo detaj që çdo student do të ketë. Në këtë kuadër, një ekip nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të shoqëroj këtë proces nga momenti hyrjes së studentëve deri në punësimin e tyre me qëllim që të adresohen nevojat në përputhshmëri të plot mes çdo individi dhe fushës ku kontribon, përfundoi Ministra e Financave dhe Ekonomisë.